Qeveria populiste në Itali mund të ulë objektivat e deficitit buxhetor nga viti 2020 pas reagimit negativ në tregje dhe paralajmërimit të Bashkimit Evropian për planin e shpenzimeve. Koalicioni përbërë nga dy partitë populiste deklaroi javën e kaluar se planifikon të arrijë një deficit prej 2.4% të produktit të brendshëm bruto vitin e ardhshëm, duke trefishuar objektivin e administratës së mëparshme. Ndërkohë që lajmërimi tronditi tregjet financiar dhe solli kritika nga Komisioni Evropian, qeveria italiane është treguar ngurruese dhe lideri lëvizjes PSY-t Luigi Di Maio premtoi se nuk do të tërhiqet me asnjë milimetër. Megjithatë, këtë të mërkur, burimet e qeverisë për Reuters bën të ditur se synohet reduktimi i deficitit në 2020-ën dhe vitin pasues në jo më shumë se 2.2 dhe 2% në mënyrë respektive. Lideri i Ligës Matteo Salvini tha se plani i ri është reduktimi i deficitit nga viti 2020 pa dhënë detaje të objektivave. Koalicioni erdhi në fuqi në muajin qershor duke premtuar uljen e taksave dhe rritjen e shpenzimeve në mirëqenie. Qeveria ka deklaruar se zgjerimi i buxhetit do të nxjisë një rritje të ekonomisë edhe nëpërmjet kësaj do të ulet borxhi publik, që është i dyti më i madh në Europë pas Greqisë. Sipas mediave italiane, presidenti i vendit Sergio Mattarella po ushtron presion te qeveria që të mbajë financat publike nën kontroll për të shmangur betejën me Bashkimin Evropian. Yildi 10-vjeçari i qeverisë italiane ra pas lajmërimeve të uljes së deficitit dhe euro fuqizua kundër dollarit amerikan.